jam Malvina Tarqiu, jam pedagoge gjuhës shqipe dhe për të gjithë ato që ndoshta nuk më quajnë shqiptare, unë jam më shqiptare se kur sot edhe çdo ditë jetës time që i kam kushtuar Shqipërisë, jo vetëm studimet e larta, por i kam kushtuar rinin time, i kam kushtuar gjithë sakrificat që mund të bëjnë një nënë. Unë jam dhe nënë e 4 kalamajve, dhe sot jam këtu përpos gjithë atyre kërkesave që ju keni nxjerrë, edhe për të thënë, për të shprehur shqetësimin si pedagoge gjuhës shqipe që në 2010-ën, që arsimi po degradohet çdo ditë më tepër, ku auditori me student është bosh. Po, ndoshta deri dje kam pasur jo frikën, por shpresën e madhe për drejtësi dhe për ditë më të bukura siç rilindat i thonë. Por ndjeki qarje sa herë që futem në auditor dhe çdo ditë më tepër, çdo vit shikoj auditore me 10 student nga 120 student që kanë qenë 2010-ën. Sot më shumë se kur ne do t'i japim sot dhe liri kësaj proteste dhe të shprehim gjithë dignitetin tonë. Në fakt, jo vetëm si non, por edhe si kërkuese shkencore, arsimi jo shumë për të shkruar. Vetëm me një gjë nuk jam dakord në gjithë këto thirrje që më bëni. Rama Burg, Berisha Burg, unë nuk jam dakord. Pse? Të gjithë në Burg kush lufton kundër dignitetit njerëzor. Të gjithë në Burg kush lufton mirën e vendit vet, ashtu siç do të mirën e fëmijëve vet. Në popull, në qeveri që nuk do të mirën e popullit vet, siç do të mirën e fëmijëve vet, kur s'ka përpara së hajër. Ndaj sot janë këtu për të thënë më fort të rinisë dhe më shumë meritokraci, një sistem qeverisës i cili nuk bazohet në vlera, në dignitet, në meritokraci, por përkundrazi në nepotizëm dhe burokraci, nuk është i hajri, nuk është i dobishëm. Ndaj ngrini zërin tuaj, ngrini dhe vlerësoni meritokracinë dhe në Burg çdo njeri që nuk bën as edhe një listë tuaj. Si jetë. Dhe më e bukur se kur i sejmë Europës, ashtu që sot në shesh më ke. është bërë klishe tashmë fjalia Zoti e bekov Shqipërinë dhe shqiptarët. Nëse ai qeveri bërës, apo ato politikanet që vetëm vajnë çantat herët apo ku diu se çfarë atje në krah dhe nuk i shikojnë populli që i besoi votën, si familjen e tyre, nuk e begaton Zoti, përveç se duhet menduar me meritokracinë dhe dignitetin njerëzor. Atëherë Zoti dhe Allahu i Madh e poft drejtësi të vonë të bekat, ashtu siç e ka krijuar si diamant në mes të Ballkanit.